Kryeministri japonez Shinzo Abe deklaroi se dëshiron të bëjë një amendim të kushtetutës së vendit për të transformuar të drejtën e vetëmbrojtjes, gjë që do t'i lejonte ushtarëve që të luftojnë dhe jashtë kufive dhe të ndihmojnë aleatët, Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbi të gjitha, nëse do të jenë objekt sulmi. Por ideja shkakton paqëndrueshmëri të madhe në kuadrin rajonal. Japonia do të vazhdojë të jetë një shtet paqësor, këngull Abe, por Kina dhe Korea e Jugut janë të shqetësuara për lëvizjet e Tokios për shkak të së kaluarës ushtarake. Këngullja e Abe, sipas Kinës, mund të jetë një reagim ushtarak për ndërtimin e krenarisë kombëtare, por gjithsesi është shqetësuese. Zëdhënësi i Ministrisë së Jashtme kineze në një deklaratë për shtypi kërkoi Japonisë të respektojë shqetësimet e thella dhe të arsyeshme të vendeve fqinje, të përballojë seriozisht dhe të reflektojë shumë për historinë në mënyrë që të luajë një rol konstruktiv në ruajtjen e qëndrueshmërisë dhe paqes rajonale. Ndalimi i së drejtës së mbrojtjes kolektive i autoimponuar pas luftës së dytë botërore është principi ku mbështeten politikat mbrojtëse të Japonisë. Me heqjen e tij vendi do të hapte dhe mundësinë e zgjerimit të përmasave të ushtrisë. Un esercito normale.